Përshëndetje të nderuar shikues, jemi me lajmet e orës 11 në RTK. Këtë edicion informativ po e filloj me pak vonesë për shkak të transmetimit të drejt për drejt që patëm tek sheshi Zair Pajeziti ku u nderua herojon kombëtar me rastin e ditëlindjes së tij. Me këtë rast kryeministri Ramush Haradinaj bëri një adresim para gazetarëve ku detajet do t'i sjellim në edicionet e radhës. Vazhdojmë tutje, shefat e grupeve parlamentare të partive politike janë mbledhur në një takim për të harmonizuar qëndrimet e tyre në lidhje me rezolutën e propozuar nga LDK-ja në lidhje me angazhimet e presidentit të Kosovës për përfshirjen e shkëmbimit të territoreve apo korrigjimit të kufive në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Shefi i grupit parlamentar të LDK-s, Abdullah Hoti, ka propozuar dakordimin me shefat e grupeve parlamentare në orën 19, pasi sipas tij rezoluta është urgjente, kurse për shefin e grupit parlamentar të PDK-s, Memli Krasniqi, duhet të ketë një rezolutë gjithëpërfshirëse me dakordimin e të gjitha grupeve. Shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes, Glauk Konjufca, tha se dje është parë se ose duhet të mbrojtur territori ose duhet të mbrohet verbërisht presidenti. Ai shtoi se pozita para se nuk ka interesim për këtë rezolutë, pasi ata duan që dialogu të udhëheqet nga presidenti dhe ekipi qeveritar. Shëndrimi i forcës së sigurisë së Kosovës në ushtri është proces gradual dhe ka synim sigurinë rajonale dhe globale. Kështu tha kryeministri Ramush Haradinaj në konferencën e 9 të FSK-s dhe partnerët. Sipas tij, tranzicioni i FSK-s është legjitim, demokratik dhe proces gradual i cili synon të kontribuojë në sigurinë rajonale dhe globale. Kurse kryeparlamentare Veseli ka treguar për rolin e kuvendit në këtë proces. Ai ka thënë se në kuvend tashmë janë proceduar 3 ligjet e nevojshme. Ministri i FSK-s Rustem Berisha ka thënë se janë zotuar për të bërë ushtrues rajonal të sigurisë e jo vetëm konsumues të saj, duke përfshirë antarësimin përfundimtar në NATO. Sipas tij, FSK ka siguruar partnerët të fuqishëm me NATO-n, KFOR-in dhe partnerët të tjerë strategjik. Ndjekim në vazhdim një deklarat të ministrit të Forcës së Sigurisë Rustem Berisha. Gjatë procesit tranzicionit do të jetë shumë e rëndësishme që Ministria e Forcës së Sigurisë së Kosovës të vazhdojë bashkëpunimin dhe konsultat e përhershme me NATO-n dhe me partnerë tjerë në mënyrë të hapur, ndërsa dobit e këtij bashkëpunimit janë të dy fishta, në njërën anë, NATO do të vazhdoj që ta informoj NATO-n me të arriturat, progresin e Forcës së Sigurisë së Kosovës, por edhe në anën tjetër, edhe Forca e Sigurisë së Kosovës do të i respektoj dhe do të punoj sipas standardeve të përcaktuara nga NATO-ja. Ditëlindja e komandantit të USHK-s dhe herojit të Kosovës Zair Pajeziti po shënohet sot. Tek përmendorja e tij në Prishtinë ishte edhe kryeministri Ramush Haradinaj, i cili vendosi kurora lulesh. Zair Pajeziti u lind më 1 nëntor të vitit 1962 në fshatin Turuqic të Podujevës, ndërsa ra dëshmor me 31 janar të vitit 1997 në Pestov të Vushtrisë. Ai u vra bashkë me Hakif Zejnullan dhe Edmond Hoxhën. Zair Pajeziti ishte njëri ndër komandantët më të shquar të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Sot do të mbahet kuvendi themeluesi i organizatës qytetare Guerilja Zahir Pajeziti. Ky këshill i përbën nga ish antar të guerilës së periudhës 1999-1997, familjeve të heronjve, pjesë e guerilës, bashkëveprimtar dhe qytetar. Kancelari i Austrisë Sebastian Kurz javën tjetër do të qëndrojë për një vizitë në Kosovë. Sipas agjencisë austriake APA, Kurz të martën do të takohet me presidentin Thaçi dhe kryeministrin Ramush Haradinaj, ndërsa për krah temave bilaterale do të bisedojnë edhe për çështjen e dialogut me Serbinë dhe perspektivën evropiane të Kosovës, si dhe për çështjen e themelimit të ushtrisë së Kosovës. Kancelari austriak vizitën e tij në Ballkan do ta fillojë të hënën në Beograd, ku do të zhvillojë takime me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe me kryeministrën Ana Brnabić. Ndërkaq gjatë qëndrimit në Kosovë, Kurz do t'i takojë edhe ushtarët austriak të KFOR-it.
Tani do të lidhemi drejt për drejt me sheshin Zahir Paziti, atje janë duke u ekspozuar prodhimet vendore të bujqësisë kosovare. Okej. Përshëndetje të nderuar. Nderuari nënkryetari i Komunës Prishtinës, zotri Pacolli, nderuari zotri Aziri, përfaqësues i Agjencionit Austriak për Zhvillim. Kam derën dhe kënaqësinë që keni gjetë kohë të jeni në mesin tonë. Të nderuar zonja dhe zotri, të nderuar kolegë nga grupi lokal i veprimit, të nderuar zyrtar komunal, të nderuar mbi të gjitha fermer të komunës së Prishtinës, agrobiznese, organizata jo qeveritare. Kam derën në emër të grupit lokal të Prishtinës të i them disa fjalë lidhur me panairin e organizuar sot e që do të zgjas 3 ditët e ardhshme. Ju njoftoj se ky panair organizohet nga grupi lokal i veprimit në koordinim të plot nga Komuna e Prishtinës dhe njëkohësisht është i financuar nga Agjencioni Austriak i Zhvillimit. Shkurtimisht do të mundohem të jem sa më i shkurt, ju njoftoj se ky panair organizohet për herë të parë në Komunën e Prishtinës. Në këtë panair janë të përfaqësuar fermer, organizata të ndryshme që kryesisht të zonave rurale që pra veprimtarinë e tyre kanë apo e zhvillojnë në Komunën e Prishtinës. Ky panair pra jemi mundu me i përfshi të gjitha fushat, gjithë sektorët e bujqësisë që veprojnë në Komunën e Prishtinës. Dua të them se grupi lokal i veprimit është një organizat që në vetin gërthen 2 komponenta. Komponentën publike apo sektorin publik dhe sektorin privat apo shoqërinë civile. Ideja është që me bashkëpunim sa më të mirë në mes të zyrtarëve publik, këtë rast zyrtarëve të komunës dhe sektorit privat apo shoqërisë civile, ti promovojmë dhe ti përkrahëm të gjitha aktivitetet në fushën sidomos në fushën e bujqësisë dhe blegtorisë. Unë edhe një herë ju përshëndes, të gjithëve ju falenderoj dhe me lejoni që t'ja përcjell për një fjalë raste nënkryetarit të komunës, zotri Selim Pacollit. Faleminderit kolegi nderuar, zoti Haziri, përfaqësuesi i Agjencionit Austriak për Zhvillim. Ne sot po hapim këtë panair traditor këtu pikërisht në qendër të Prishtinës, duke pas parasysh që Komuna e Prishtinës është duke punuar në intensitet të shtuar në përkrahje të gjithë fermerëve të komunës sonë dhe dihet që ne kemi edhe një plan të veprime që t'ju vijmë pikërisht në mbështetje këtyre fermerëve, duke pas parasysh që është i vetmi resurs për zhvillim në Komunën e Prishtinës. Ne jemi përkrahas të gjitha iniciativat të tilla të cilat ofrojnë zhvillim dhe mundësi në zhvillimin e kapaciteteve të sektorit të bujqësisë dhe të turizmit rural. Andaj, unë si përfaqësues i Komunës së Prishtinës në këtë kapacitet ju bëj me dije të gjithë fermerëve të Komunës së Prishtinës dhe inkurajoj ata që të zhvillojnë aktivitetet e tyre dhe ju premtoj që ne do të jemi në përkrahje të tyre sigurisht me të gjitha organizatat e cilat ju vinë në mbështetje dhe në ndihmë bashkë me Komunën e Prishtinës. Unë ju falenderoj të gjithëve sot këtu për këtë iniciativë që keni marrë për organizimin e këtij panairi, njëkohësisht edhe përfaqësuesit e ambasadës austriake të Agjencionit në këtë rast për zhvillim dhe së bashku edhe një herë ju them që ne do të jemi në mbështetje të tyre në çdo cep, në çdo moment dhe në çdo kërkesë të tyre. Faleminderit edhe një herë, unë nuk do doja më shumë të shtoja, përveç se t'ju uroj të gjithë fermerët e komunës sonë dhe t'ju uroj punë dhe suksese në të ardhmen. Faleminderit. Ja përcjell fjalën zotri Arsim Azirit, përfaqësuesit të Agjencionit Austriak për Zhvillim. Urdhëni zoti. Faleminderit. President, nderuar nënkryetar e Komunës Prishtinës, zoti Pacolli. Në emër të qeverisë austriake dhe në emër të Agjencionit Austriak për Zhvillim, përshëndetje për të gjithë.
Dhe është kënaqësi e veçantë e jonia të kem sot në këtë hapjen e këtij panairi të produkteve bujqësore, veçanërisht të farmerëve të komunës Prishtinës. Kënaqësia është më e madhe që edhe ne kemi pas rastin e t'i përkrahim direkt përmes projektit tonë. Them se për qeverinë austriake, Agjencionin Austriak për Zhvillim, zhvillimi ekonomik, sidomos zhvillimi ekonomik në zonat rurale është një ndër prioritetet. Edhe momentalisht në Kosovë, në komunat ndryshme, kemi 3 projekte të cilat janë duke u financuar nga qeveria austriake dhe duke u implementuar nga agjencitë ndryshme. Dhe ky projekt në komunën e Prishtinës është një i veçantë, pasi këtu kemi edhe një bashkëpunim ngushtë me komunën e Prishtinës, ku komuna e Prishtinës edhe e kofinancon këtë projekt, ndërsa edhe ne e financojmë dhe projekti ka shërije përveç komunës Prishtinës edhe në komunat Kamenis, Novo Bërgjë dhe Rani Llok. Gjatë këtij bashkëpunimi 2 vjeçar që kemi bë, afër 2 milion euro veç janë dhënë për investu në përkrahjen e farmerëve direkt përmes granteve në gjithë në sektorët e bujqësisë, ndërsa sot kemi rastin edhe të shohim edhe këto produkte. Para disa ditë patëm rast edhe në panairin Agrokros, ku pa modesti gjysma e panairit ishte mbushur nga fermerët, produktet vendore dhe farmerët që janë përkrahur direkt nga projekti edhe Komuna e Prishtinës edhe Agjencioni Austriak për Zhvillim. Unë vetëm i dëshiroj sukses edhe projektit edhe komunës edhe farmerëve edhe të vazhdojmë me këtë ritëm të ngritjes kapacitetet e tyre edhe të rritjes kapacitetet edhe të prodhimit edhe të kemi sa më shumë produkte vendore e të zvogëlojmë pak edhe importin e produkteve. Faleminderit. Ndërruar shikues, kemi ndjekur kështu drejt për drejt këtë paraqitje mediale në panairin Mendo për nesër ble prodhime vendore, cili u hap në sheshin Zer Pajaziti, ku po ekspozohen ekonomitë familjare dhe prodhimet bujqësore të territorit të Prishtinës. Me këtë transmetim të drejt për drejt, po e përmbyllim edhe këtë edicion informativ me të rejat e fundit në ora 12. Qëndroni me ne.